Grupet e shpëtimin dhe, shpëtimi dhe Afganistan janë duke kërkuar për mes baltës në ditën e dytë, pasë rëshqitje së një toke e cila mendojt se ka shkaktuar vdekin e të pak të në 2.000 personave, përvajsuesit e kombeve të bashkora kanë dekleruar se kanë gjithur trupat e rreth 300 personave në provincën e veri lindje të Afganistanit, me qindra shtëpi u shdukën ditën e prente, pasë një piesë e malit të shemb, si pasoj shirave të rëmbyëshëm, të dhëna nga vendin gjarjes, bëjme dje se kërkimet vazhdojnë, por ka pak gjasa për gjetin e të mbjetuarve. Policie lokale është marë me shpërndare në ujtë të bukës për mira njërës të cilat e kanë kaluar natën jashtë. Pjesa me madhe në veri lindit Afganistanit është goditur nga shirën bjë shumë ditët e fundit, më shumë se njimi shtëpi janë prekur nga shembje e tokës, dërkoj që rreth 300 për tyre janë shdukur më njerë pas rëshitjes së faqës e malit.